Një informacion nga Komuna e Bujanocit, Antartë e këshillit Komunal, shumicën e cilve përbëjnë shqiptarën, krye me kryetarin e komunës, Shaib Kamberi, e kanë votuar unanimisht që përbasim fetare ortodoxe, përveç bugjetit vjetor të cilin e kamë të lartë e basia fetare islame, Nga rezervat bugjetore t'i ipen bakshish edhe 5.000 euro për sanimin e kishës, që nga viti i kaluar, për her dytë pas marjes në udheshjet e veç qeverisis lokale nga shqiptarët, bugjeti për basin fetare ortodokse është më ilarë sa i basis fetare islame. Në bugjet e kemi pozicionin për këtë qëllim, mjetë e ka në atë pozicion dhe nuk ka nevoj për aprovimin e konkluzionit. Mjetë do të bartë drejt për drejt nga bugjet kështu zëvend skryetari i komunës Bujanoci Stojan që Arsic, vendosë për mjetët e taksa paguës vë në këshillit komunal pa kur farë kundrështimin nga të praneshmit. Pa vërsisë e me bugjetin për vitin 2019 janë të para para mjetët për basit fetar dhe në bas të këti bugjeti për basim fetare ortodoxe, janë para para 250.000 dinar më shumë se për ato islame, si ishin edhe vitin kaluar, zëvendës kryetari e arsish si potencohet në proces e verbal, ka thënë se mjetët shtes me blerë prej 600.000 dinar nga rezervat bugjetore janë nevojshme për sanimin e ndërtesës o kishës në fshatin Rakoc. Nga në tjetër, kryeshefi drejtoratit për financa, Boban Pavlovich, është preur se mjetët do të bartën nga pozicioni 66, ndërsa në pozicioni 226 do të rritët për shumën prej 600.000 dinar. Antar të këshillit komunal, shumicën e cilve përbojnë shqiptarët në krye me kryetarin e komunës Shqeip Kamberi, e kanë votuar këtë propozim unanimish që nën se, për basim fetare ortodokse, përveç bugjetit vjetor të cilin e ka më të larë se basia fetare islame, nga rezervat bugjetore i ipen bakshish edhe 5.000 euro për sanimin e kishës që nga viti kaluar për herë dytë pas marrjes në udhëheqjeve të qeverisë lokale nga shqiptarët, buxheti për pasim fetare ortodokse është më i lartë se ai i basis fetare islame.